qëndrojmë me njëri tjetrin, shkëmbejmë me ndime me njëri tjetrin, qajmë halët me njëri tjetrin, edhe pa dushim që edhe të punojmë bashku. Punojmë bashku në të mirë të atyre që ne kemi përgjësi për t'i përfajsur. Juve, qytetarët që ju kanë zgjedhur, gjithë orë edhe institucionet e shtetit shqiptar, kështu që unë edhe njëherë dua të shpreh, jo vetëm falënderime, po vërtet një njohje më të madhe që ju qoftë në një ditë tillë veçantë siç është dita e mësuesit të gjuhës shqipe, por edhe si një si e madhe që jemi presidentit të Shqipërisë që tjetë këtu me pjesën më krenare kongët shqiptarë me shqiptarë të gjuhës, sepse ju pa tjetër që keni për krenar vetën të uaj, familje të uaj, komunitetin të uaj, keni për krenar parë të uaj, por keni bërë dhe krenar gjithë shqiptarët me përpjekët e arzakonshme që keni bërë për ta ruajtur identitetin kombëtar shqiptar, për ta prezantuar të me dinjitet, për ta prezantuar të me integritet, për ta prezantuar atë me përgjegjësi në mëshirë, por edhe duke pasuruar më tej imazhin edhe krenarinë tonë